informimit të opinionit publik lidhur me zhvillimet që kanë ndodhur me rastin i njohur në media si rasti 5 vjeçar, apo me saktë me rastin e fëmijëve të komunës së Lipjanit, edhe e kemi vlerësuar rrugës që përmes jush të bëjmë një informim të drejtë dhe të duhur lidhur me trajtimin, menaxhimin dhe ofrimin e shërbimeve për fëmijën, gjithsesi fëmijët, dhe normalisht për të qartësuar hapat, përgjegjësitë dhe veprimet që i kemi ndërmarrë dhe do t'i ndërmarrim në VM në përputhje me rolin, mandatin, kompetencat dhe përgjegjësitë e ministrisë dhe të gjithsesi të komunës apo komunave apo me saktë qendrës për punë sociale. Ashtu siç e keni po edhe në prezentimet që kanë ndodhur në portale të ndryshme, edhe në postimin cilin e ka bërë Ministria e Punës, Familjes dhe Vlerave të Luftës Çlirimtare, ku ka njoftuar opinionin e gjerësës në kuadër të kompetencave si ministri që kemi për zhvillimin e legjislacionit, standardeve, hartimin e programeve, mbikëqyrjen profesionale dhe inspektimin. Ne kemi marrë disa hapa, siç është mbikëqyrja profesionale, kemi kërkuar një raport kronologjik të hollësishëm lidhur me trajtimin, menaxhimin e rastit të fëmijëve nga qendra për punë sociale, dhe normalisht në përputhje me këto kompetenca dhe përgjegjësi kemi autorizuar dhe njësinë inspektuese e cila është në kuadër të ministrisë në cilën ne bëjmë pjesë. Por ajo që është e rëndësishme të sqarojmë edhe për opinionin e gjerë publik është që çështja e trajtimit dhe menaxhimit të rastit është një çështje e kompetencës ekskluzive e komunës, gjithsesi e komunave, për sa i përket ofrimit të shërbimeve sociale dhe familjare, e më saktë e qendrës për punë sociale, e cila është në kuadër të kompetencave të komunës, apo më saktë themi në kuadër të Republikës Kosovës, kemi 38 qendra për punë sociale, të cilat në secilën komunë ka nga një qendër për punë sociale, e cila menaxhohet në mënyrë të drejtë për drejtë nga komunat, gjithsesi komunat. Për t'ju rikthyer edhe një herë çështjes në fjalë është që në momentin që si ministri jemi vënë në dieni dhe në përputhje me kompetencat, rolin, mandatin dhe autorizimet që na japin legjislacioni primar dhe sekondar, ne kemi ofruar pëlqimin për vendosjen e fëmijës, gjithsesi fëmijëve në strehim familjar, në familjet që janë të vlerësuara dhe të aprovuara që ofrojnë shërbime për fëmijët pa kujdes prindëror, dhe normalisht dhe autorizimin për njësinë inspektuese, e cila në bazë të autorizimeve që jep ligji i shërbimeve sociale dhe familjare ka filluar procesin e vlerësimit të rrethana mbi përmbushjen e detyrime për sa i përket çështjeve të menaxhimit të rastit në fjalë. Nuk do doja që të lëshohem në informacione që janë të tipit të hamendësimeve, sepse kjo do të krijonte dilema edhe për opinionin publik. Ne po presim dhe raportin kronologjik dhe normalisht do të presim dhe një raport preliminar nga inspektimi lidhur me çështjet e trajtimit të rastit të fëmijëve.